për do të shqyrtoj sot nga ora 13.30 rekomandimin për pezullimin e partis social-demokrate dhe lëvizjen për bashkëve prim. Por zërtarja e psd pësëdës Natyra Kuqi ka thënë se qështja e rekomandimit të pezullimit të kësaj partije ka të bëj me disa procedura teknike. Ajo paralajmërojë se në janar PSD-ja do të mbaj kuvendin e saj si pasa dhe se do të monitorot nga këgjëzëja. Por nga këgjëzë është thënë se PSD-ja ka pasur për obligim që të mbaj kuvendin zgjëdhor dhe me 15 djetor bashkëve premë dheri me të dhitorë, por që një gjë e tilë nuk anë dolor. Pesot që kë që do u japë edhe një afat shtes prej 25 dheteve për t'imbajtër këto kuvende partijake.